Përshëndetje të nderuar shikues të emisionit Udhve në RTK. Javën e kaluar kemi trajtuar problematikën e një fëmije që ishte në konflikt me ligjin e që u trajtua vetëm si fëmijë problematik, por jo edhe si fëmijë viktim. Rast të ngjashëm do të trajtojmë edhe sonte. Fëmijët që ranë në konflikt me ligjin si shkak i dëbimit nga familja, fëmijë që shkaktojnë probleme dhe që vazhdojnë të thyejnë ligjin për shkak të mos trajtimit të duhur nga institucionet e shtetit, e rrethana të tjera, por që dëmtojnë të tashmen e të ardhmen e këtyre fëmijëve. Cum vjedh lokale, cum të thëmë. Vjedhje, sa u mbot. Vjedhje, po. 1300. Mungon kapaciteti i shërbimeve psikosociale. Përsëritja e veprave penale është një dukuri e cila shfaqet shpesh. Kemi raste të recidivizmit, mirë po jo, ku më ditë sa numër shfaqur. Sistemi nuk ka arritur, ka dështuar, dhe me thënë ti, që ti rikthej këta fëmijë në shoqëri. Fëmijët nuk bien në konflikt me ligjin, sepse ata zgjedhin temë problematik. Rrethana të ndryshme ndikojnë në formimin e karakterit të tyre. Ky i mbitur është në qendrën korrektuese në Lipjan. Është vetëm 16 vjeç dhe gjendet aty që 3 muaj për shkak të veprës penale që ka kryer vjedhje. Vjedhje, sa u mbot. Vjedhje, po. Sa herë të dalë të bëa vjedhje? Plotar, pisi, kom pas 11 vjetë. Për të është hera parë që gjendet në qendrën korrektuese, por jo hera parë që është përballur me drejtësin. Polici po? Sa herë ka ndodh? Shti sa herë, shumë herë më ka ndodh. Që të ishin policia kur të nëzajshin? Jo, më bëshin që zba me bo mu kësi vej, pra, bëdi. Po në apet i dhesha jo, apet bëjshë. Ky i mitur, identiteti i të cilit do të ruhet, thot se nuk ishte zgjedhje tjetër përveç të dilte dhe të kryen të vjedhje, edhe pse di që është gjë e gabuar dhe e dënueshme. Në shumë, këm nejtë rrugë, s'këm nejtë shpe, e mu më vyqin diçka për më vyqin pore, vete për me më bjetu të qysh, e do kemi e vjetë. Familja? Po. Familja e dëshën që po bënë? Po, kejtë e dishën, po në s'këm jetu me do. S'këtu me bre? Ku jetoj ata? Dhe me thonë, nëna dhe bobi një ndonë. Ta një te pëshë mi pe problemeve? Jo, pra tu, po këtu ku një martu me tjetër gru. E jo, dhe me thonë, ka full me bobi në dhemë. I ka shti fjollë që të shtu edhe më patu më qitë pëshpisë. E më pinë një më të vetëve e më rrugë. Rëfimi i tij nuk ndalet këtu. Edhe pse heziton shumë për të dhënë detaje, ai tregon se kishte kërkuar ndihmë në qendrën për punë sociale në Ferizaj, por nuk ishte gjetur mbështetje dhe as trahim. Jam vonë si sa ora po, s'ka pas vënë Ferizaj. Stisha po. I mituri kishte ndërprerë edhe shkollën, por jo nga dëshira e tij. Një ato na hapëm lavë. A të kanë thirë njëherë pësë për vjenë shkollën? Po, më kanë thirë, po dhe po jam, apo të më ndërprej shkollën, kje të no. Së më shuajtë. Pse? Problemi është që kom posë disa e shumë. Kisha po sëpë, kom po sëpë, disa e një vazhdua për shkollës, po. Po, kom po jam atë së në vazhdesha. Po, ardhaj mi e thomë, në që në së në vazhdesha shkollën. A i thotë se ndjenja më e keqe për të, është me e thirë hajnë. Shumë duket shumë keq me më thirë dikush ashtu. Së më kanë thirë, po më duket keq. Me më thirë dikush hajnë kur se di shë e kom jetën te me
Nuk shkam të jetë gjithë të vjetë, abde, me që jetë a është të vjetë. Nuk më nona herë si shumë keqë. Mos kujdesin e duhur prindror, ndaj këti fëmije e pranojnë edhe në prokurorin themelore në Ferizaj, të cilë thonë se ka ngritur akt akuz ndaj prindit. Ju njoftojmë se është intervistuar edhe babai i fëmijës dhe njajti ka deklaruar se ka hequr dorë nga përkujdesin ndaj të miturit. Prokuroria themelore në Ferizaj, ndaj prindit të miturit, ka ngritur akt akuz në ndryshimin për veprën penale keqtrajtimi apo braktisja e fëmijës nga neni 243 të kodit penal të Republikës së Kosovës. Prokuroria ka thënë se për ta është fëmijë shumë i njohur për shkak të vjedhjeve që ka kryer. Sipas të dhënave të evidentuara nga administrata e prokurorisë themelore në Ferizaj, për personin në fjalë gjatë këtij viti figurojnë 7 raste ku 6 nga ato janë për veprën penale vjedhje nga neni 313 kodit penal të Republikës së Kosovës. Ndaj të njëjtit, në 6 raste prokurori çështjes ka bërë propozim për shqiptimin e masës edukative, ndërsa një rast aktualisht është në proces dhe në fazë të hetimeve. Qendra për punë sociale në Ferizaj, këtë fëmijë e cilësojnë si fëmijë me sjellje asociale. Ata thonë se çdo herë fëmijës në fjalë i kanë ofruar shërbime, por në fund e kanë kthyer tek babai, përkundër që prokuroria ka ngritur akt akuz ndaj prindit. Qendra për punë sociale nuk e kanë këtë informat, duke cilësuar rastin vetëm si fëmijë problematik. Menaxheri i rastit dhe ndihmësi i tij kanë vizituar familjen e djalit ku edhe kanë verifikuar kushtet e banimit, kanë biseduar me babain e djalit. Pas kësaj, menaxheri i rastit e ka referuar djalin për trajtim tek psikologja e qendrës së kujdesit ditor. Gjatë kohës sa ka qenë aktive qendra, djali ka vazhduar të marrë shërbime psikologjike të nevojshme. Më pas, prindi i djalit nuk ka shprehur gatishmëri që të bashkëpunoj me qendrën për punë sociale edhe përkundër përpjekjeve të QPS-s Ferizaj. Organi kujdesaris asnjëherë nuk ka vërejtur që ky fëmijë keq trajtohet nga prindi i tij, por aq kohë sa ka qenë duke u trajtuar në QPS. Kom po shërë, zisa një vazhdua për shullës, po kom po bëja më dësë në vazhdeshë. Ky është rëfimi i të miturit, i cili tha se prindi e ka qitë prej shtëpije. Një gjë të tillë, qendra për punë sociale nuk e ka vrejtur, sepse ata e kanë referuar si fëmijë që ka dashur të mos shkojnë në shkollë, e jo si fëmijë të keq trajtuar. Pas tentimeve të vazhdueshme të menaxherit të rastit që djali të vijoj shkollën, ai prap nuk ka vazhduar në shkollimin. Zgjerimin e hetimeve për rastet e fëmijëve në konflikt me ligjin e shohin si të domosdoshme edhe organizata Tërdeshom. Por në të gjitha rastet të fëmijëve në konflikt me ligjin nuk mjafton që rasti të fokusohet vetëm te fëmia në këtë rast kryesi veprës penale, cila do që të jetë ajo, fokusi duhet të jetë, do të thotë analizohet rasti në përgjithsi, të analizohet situata në familje, rrethi me të cilin jeton. Legjislacioni jonë e dallon kategorinë e fëmijëve nën moshën e përgjegjësisë penale dhe ata fëmijë të cilët kanë përgjegjësi penale. Në Kosovë mosha e përgjegjësisë penale është 14 vjeç. Nën këtë moshë me këta fëmijë merret qendra për punë sociale përmes trejezave për menaxhimin e rosteve, pjeset të cilave janë të gjitha aktarët relevant, ku përfshihet edhe policia, shkolla, psikologu, dhe në këto rastet e fëmijëve nën moshën e përgjegjësisë penale, nuk bën që të zhvillohet procedurë penale, dhe nuk, do thot, nuk përfshihet gjykata për shkak se konsiderohen fëmijë të cilët nuk kanë përgjegjësi penale dhe është në dëm të tyre që të zhvillohet procedurë gjyqësore. Nga koalicioni i organizatave për mbrojtje të fëmijëve, thonë se shërbimet lokale shumë shpesh janë ato që kanë dështuar në trajtimin e fëmijëve me sjellje problematike, me faktin që ata janë lënë pa kujdes të mjaftueshëm, kur dihet se as familja nuk i ka ushtruar kujdesin prindror ndaj tyre. Jemi me raste që fëmijët kanë qenë prej moshës ndoshta 8-9-10 vjeçare,
të përfshirë në sjelljet natyrës tillë dhe nuk është arritur të bëhet diçka, ka pas përpjekje, janë ofruar shërbime në nivel lokal, por nuk kanë qenë suksesshme dhe fëmia në moshën 14, 15, 16 vjeçare vetëm është vendosur pastaj në qendër korrektuese se ka qenë i mitur me përgjegjësi penale dhe është vendosur në qendër korrektuese për të marrë shërbimet brenda qendrës korrektuese. Dhe për fat keq ka pas edhe raste që pastaj dhe madhor, më thënë, thjesht kanë vazhduar për shkak që sistemi nuk ka arritur, ka dështuar, më thënë, ti që ti rikthej këta fëmijë në shoqëri, ti reintegroj siç duhet, kanë vijuar me sjellje të tilla. I vjen që nuk kanë pas sukses doma shërbime, këta fëmijë. Për fat keq në një pjesë të mirë të rasteve nuk kanë pas sukses. Një tjetër i ri kishte vuajtur dënimin për një vit në qendrën korrektuese, por kjo nuk i kishte mjaftuar që edhe pasi doli, sërish të binte ndesh me ligjin. Unë prej 2021-s, në fillim qershorit kom ardhë, pasaj mas një vjet e kum kry dënimin, edhe pasaj pas 2 muaj apet kom ra këtë. Për çfarë ti pra që arrestuhin e parë, jarë pra herën e dytë? Me jepra në parë më kom për therë, ja. Ta shvepra në dytë për një vjetë, ja. Koki, substancë, narkotike. Ato e në konë arsua agresorë dhe kanë ordej të probleme. Më kom vjetë lokale, kom... Lokale, kom të të. Qa shumë? Tiko 1.000 euro, 2.000 euro, ose ma shumë. Ky i ri kishte thyer ligjin qysh në moshën 12 vjeçare me vepra të ndryshme, por që më të rëndat ishin vepra penale, posedim i narkotikëve si dhe vjedhje. Shkaktar sipas tij ishte rrethi ku jetonte. Pra moshës 12 vjeçore unë kam nisë me substanca narkotike, apo më kupton? Pastaj tani kam fillu pasojat. A ke shit apo i ke edhe me përdor? Edhe kum shit edhe kum përdor, më shumë kum përdor. Po. Në atë kohë të shëqën ty e pëse e ka një fëmi i mitur? Po. Në ashta rejthe po menaj, rejthe që e unë bos. Qa rejthe? Po në s'ka të mba shumë pak, qa ka... Kena në atë kloqë, sa unë këpëtën. Kena pi ma shumë substanca narkotike, të anë... Kena bo probleme, sa në unë këpëtën. Fëmije që shumë herë bie ndesh me ligjin dhe kthehen sërish në qendrën korrektuese sipas personave përgjegjës të kësaj qendre, vijnë si mungesë e një trajtimi të duhur nga jashtë. Në qoftë se është një preventiv, ndoshta një trajtim pak më i mirëfillt, besoj që edhe në raste në me burgim ose me mos edukative me të mitur kishmi pas më pak. Ata të mitur kur të lirohen do të thotë prej vujtjes të mosës ose vujtjes dënimit me burg, ata prapë kthehen në vendin ku kanë qenë më herët, kështu që mendoj që është problemi këtu, edhe mendoj që një zinxhir ose një hall duhet me qenë e cila do të mirret me ndihmën postpenale pas ndaj me të mitur. Ndihma postpenale për ta po më duket po mungon në far aspekti, kështu që ata prapë kur po dalin jashtë po kthehen në vendin ku kanë qenë më herët, domethënë para se me ardhmë në vujtje të mosës, kështu që ky mund i joni që ka ne për bojmë këtu, ta ne masanejna për ndohë që nuk përka dhe efektin e vetë në dëshyru. Puna në aspektin parandalues është esenciale, thonë nga organizata KOMF, në lidhje me trajtimin e këtyre rasteve. Si pas tyre, një punë tillë duhet të bëtë qysh në nivelin lokal. Është një mekanizëm i pamjaftueshëm, sepse ne vazhdimisht jemi dëshmitar, do me thënë, të rasteve të këtyre fëmive që ka një përpjekje për të trajtuar nga institucionet shtetërore që janë mandatuara për këtë çështje, mirë po prapë ata janë recidivist edhe mbrim në një pikë ku pas moshës 14 vjeçare ato automatikisht kalojnë si raste si fëmi të mitur me përgjegjësi penale. Dhe në këtë rast do me thënë do duhet pastaj të ndërmeren masa tjera si që është edhe dërgimin që ndërën korektuse të për të mitur që është në Lipjan. Kështu që ne gjithmonë kemi bërë edhe thirrje dhe fokusin e kemi pas edhe karshi institucioneve që të veprojnë më shumë në aspektin parandalues që këta fëmijë
të munden të trajtojnë në mënyrë të suksesshme, pa e bërë moshën 14 vjeçare, sepse janë indikacionet, janë rastet, punojnë institucionet nivel lokale dhe rajonal, mungojnë, do të thosh, ato shërbimet kyçe që të sigurojnë parandalimin, që të sigurojnë sukses, edhe të parandalojnë që këta fëmi, mbi moshën 14 vjeçare, të vazhdojnë të kryejnë veprat ndryshme penale. Gjithashtu, mos trajtimin e duhur nga jashtë e shohojnë edhe nga organizata të rëndës hom si shkaktarin kryesor, që të miturit vazhdojnë të jenë ata që bie në kundërshtim me ligjin dhe përfundojnë në qendra korrektuese. Recidivizmi apo përsëritja veprave penale është një dukuri e cila shfaqet shpesh, për arsye se nëse i shohim rastet në praktik, shumë shpesh ka fëmijë të cilët edhe pasi e kryen një vepër penale, përsëri kthehen tek institucionet dhe kanë kryer një vepër të ngjashme apo një vepër tjetër penale. Arsyet janë të ndryshme për shkak se mendoj që shumë herë nga institucionet fëmia trajtohet vetëm në aspektin e kryerësit të një vepre penale. Mirë po, nëse e trajtojmë edhe në anën tjetër, ne të gjithë duhet të kemi konsiderat për fëmijët në konflikt me ligjin, për shkak se ata pikë së parë janë fëmijë, edhe trajtimi ndaj tyre nuk duhet të jetë i njëjtë sikur ndaj kryerësve madhor të veprave penale. Për arsye se tek një fëmijë ndikojnë rrethana të ndryshme që ai fëmijë të bie në kontakt me ligjin, të cilat mund të jenë si shambull situata në familje, mund t'jenë për shambull antar të një familje ku ka dhunë, apo të një gjendje të vështirë ekonomike, apo qëfar do rrethane tjetër, cila direkt apo indirekt mund të ndikoj edhe në psikologjinë e fëmijës. Në lidhje me politikat e shtetit për trajtimin e këtyre rasteve dhe organizimin e qendrave trajtuese për fëmijë në moshën 14 vjeçare, ne kemi pyetur edhe Ministrinë e Drejtësisë, por kjo ministri nuk është përgjigjur. Sipas sociologës Flaka Ymeri, e cila punon me të miturit në qendrën korrektuese, është shumë e theksuar mungesa e punës me këta fëmijë nga shërbimi psikosocial. Viteve të fundit, mund të themi këto dy vitet e fundit, kemi pasur më shumë raste të cilat kanë qenë përsëritës apo recidivistë të veprave. Kjo ndoshta është një mangësi, apo mund të themi që mungon kapaciteti i shërbimeve psikosociale të filluar nga qendrat cilat mirën me këta të mitur. Jashtë institucionit duhet rritur kapacitetet, duhet jenë më të edukuar dhe më të vedisuar se çfarë do të thotë të shkaktosh dëme rrethit shoqërisë, apo të vedisosh në tema të caktume si që janë edhe më të rënda ju ndoshta nga ato dëmet cilat janë materiale, mirë po mund t'jenë edhe dëme në aspektin moral shoqëror që kalojnë pastaj edhe në gjendje psikologjike tjetër, ku mungon edhe trajtimi i terapive familjare, ku shumë i nevojshëm, sidomos se këta fëmijë cilët janë përsërica, sepse aty shihet që niveli i edukimit bazik në familje ka munguar dhe vazhdon të mungojë, ku jepet hapësira fëmijëve që të mos jenë të kontrolluar dhe ata vazhdimisht dalin të gabojnë. Ndryshe nga këta të mitur, që secili nga ta dëshiron të jetë jashtë atyre rrethojave, një prind dëshiron që fëmijët e tij të jenë aty brenda, në qendrën korrektuese. Ky prind nuk po mund t'ia dalë të merret me trajtimin e tyre. Thole ka që ndohësht me dënu, me qëtë të dënu, në ku ke shkullë atë, si prind, a i nështë aso legjë, së shtë ligjë jemë në ligjë në qesë, për si prind ka që ndohësht, me qëtë gjithore direkt, ku janë dënunit, e jo mi mëtë mjenë para burgem 25 ditë, 30 ditë. Që për moshë është ka najtë në para burgem? Shpi 14 vjetë, një ditë pa i bon 14 vjetë, ka ro që kë titri. Një ditë pa i bon 14 vjetë e kanë morë. 14 vjetë e një mujë, 14 vjetë e dy javë, 14 vjetë e 3 mujë, 14 vjetë e 5 mujë, 14 vjetë e 7 mujë, 5 herë. Këtë tjetëri 3 herë. Bësë losëm për 28 orë, sepse jam i 100% që 28 orë edhe 48 orë, pa jo rrejt, pa kur zhonë, kanë rohë dhe mushën 13 vjeqare. Edhe pse ligje nuk e lehen, pa ata se kanë ditë, se të mija dokument me veti ju, para burgim prishti. Bostë, pa flasë, gjithë mund, lëndim i letru, po. Çdo herë nga smirë me fëmijët e tjerë, po. Çdo herë me fëmijët e tjerë, çdo herë lëndimi letru, por asnjë vepër tjetër përveç asaj që tash
që ka ndodhë, me 202 kere që kishë pasqelë qaj tjetëri, shuki tina, që ka manipulu me ta. Në më haj ka manipulu me këtë mi. Kjo është deklarata një prindi. Fëmijët dhe cilët kanë qenë disa herë në qendrën e paraburgimit. Herë ka qenë duke prej ashtu 48-shin edhe 28-shin. 5 herë ka qenë fëmija dhe më honë që kalinë. Këtë jeti ka qenë 3 herë. Duke prej ashtu 48-shin, se në 48-sh me 10 herë ndështa. Edhe pa dionin time ndështa. Ky prind i ka të dy djemt me sjellje problematike. Ai thot se që të dytë kanë edhe diagnozë të shprehur, por që nuk i arrin t'i trajtojnë në shtëpi. Prap kanë rro, ka dole herën e por, a bjen mo që ti përles për këtë tjetërin. Tha jo zbimo, prap a rro mas një ove. Ka rro mas dy të di ove. Pse bre apet, i kemi shku në vizit, i kemi qutisha, i kemi qutisha, i kemi qutisha. Valla e apet ka rro. Vesh një ove di që... Me fëmijët e tjerë. Dhe më honë, gjithë herën lëndim i letë. Unë se thamë këto, e thë gjukata. Pës një ove është bashkëryrje e gjyqtarës që e pen letër. Vesh me kerë me dollë. Si del. Për shpije do të me ulu me kerë për mas. Nëse se ulu me kerë në gjithë herë, e kam frikë që po më rizikohet një fëmijë tjetër. Për mysin një fëmijë tjetër. Që të frikë kam. Nuk e kam frikën që po më arredi kushtë mire se po më mshelë në burgë. Aja frikë më vesh më ka hekë, se më hera pestë. A më tash e kam prikën që pa du të minjajt gati që mësë rizikohet një fmi tjetër. Se gjënash, dikush e ka vesh një ideal, ose vesh një vojzë me riziku. Nën së të pa du të minjajt grejzë, në kryje, kryje, kryje. Të njëjtit edhe janë ndalur nga shkolla, si që thotë prindi, për shkak të sjelljes problematike. Po s'kanë mësu, janë rre, kanë gjuderën, kanë kësynë për banka, dhe më thonë, problem mas problemit. Amo unë e kom në nënshkru si prind për fëminin me vogël, sepse e poshi dhe më rëziku më mytë me jetë një fëmi tjetër. Unë e vetë kom në nënshkru dhe dhe të isha. Nuk është e fajtore, unë e fajtore, sepse se lo më rëziku fëmija jam një fëmi tjetër. Në Prokurorinë Themelore të Prishtinës, të dy rastet janë mjaft të njohura për ta. Si fëmi që kanë thyre dhe masët që gjykata ka vënda i tyre, atë arrestit shtëpijak. Këta të mitur janë përballur disa herë me ligjin, kanë hyrë në konflikt me ligjin disa herë. Dhe për këtë edhe prokuroria ka raste penale të tyre. Në fakt, këta të mitur janë rënë në konflikt me ligjin për disa vepra penale, të veprave penale të vjedhjes së rënd, të lëndimit të letë rupor, qka edhe janë zhvilluar procedura penale ndaj tyre. Në njërin rast, ku dy të mitur i dyshohen për veprën penale të lëndimit të letë rupor, prokurori shtetit ka ndaluar të dyt në kozgjatje prej 24 orësh dhe për të njëtit ka kërkuar masën e paraburgimit. Gjykata ka shqiptuar masën e arresti shtëpiak dhe është vërejtur se të miturit kanë thyer këtë mas, qka dhe gjykata ka ndryshuar, do të thot ka zëvëncuar masën e arresti shtëpiak me masën e paraburgimit. Për njëri rast, prokurori i shtetit, konkretisht i departamentit për të mitur, ka zhvilluar hetime ndaj rastit dhe ka propozuar masën e dërgimit në institucionin edukativo korrektues. Për këtë qështje, gjykata është duke zhvilluar shqyrtim gjyqësor. Ndërka që për rastin tjetër, ku dy të miturit përsëri kanë kryer veprën penale të lëndimit të letë rupor, prokurori shtetit i ka ndaluar njëjtit dhe ka kërkuar masën e paraburgimit për ta. Ndërka që lidhur me këtë rast, pa zhvillimit të hetimeve, i njëjti ka propozuar për njerin masën e trajtimit të detyrueshëm psikiatrik në liri, ndërka që për tjetërin ka propozuar masën e dërgimit në institucionin edukativo korrektues. Sore ka qenë dosht mi dënu, mi qutë të dënu, një ku ki shkullë atë. Për kundër kësaj kërkese, nga prokuroria thonë se ata zakonisht veprojnë në formën më të lehtë të dënimit për shkak të moshës së të miturve. Për shkak se të njëjtit kanë kryer vepra penale cilat janë të dënueshme me gjobë dhe me burgim deri në 3 vite,
Prokurori shtetit propozon masat e diversitetit ose masat edukative, cilat janë të rekomanduara ose do të thotë parashihen me kodin e drejtësisë për të mitur. Ndërkaq për veprat penale, kur të miturit i kryejnë dhe kur ato janë të dënueshme mbi 5 vite, atër prokurori shtetit do të thotë propozon masën e dërgimit në burg. Në këtë rast, të miturit kanë kryer vepra penale, cilat janë të dënueshme deri në 3 vite, dhe masat janë shqiptuar konform kodit të drejtësisë për të mitur, konkretisht masat edukative. Mungesa një qendre trajtuese për fëmijët në konflikt me ligjin ka bërë që shumë nga ata të jenë përsëritës të veprave penale. Dhe në këtë form, të gjitha masat trajtuese që gjykata ka shqiptuar janë jo efektive. Dhe ka raste kur edhe vetë prindërit për shembull deklarohen që nuk janë në gjendje të ndërmarrin ndonjë veprim tjetër apo nuk është në kontrollin e tyre veprimet që po i bëjnë fëmijët. Sfidë është strehimi këtyre fëmijëve, për arsye se ka strehimore të cilat nuk i pranojnë apo për shembull nuk e konsiderojnë që është në kuadër të kompetencave të tyre trajtimi kësaj kategorie të fëmijëve në konflikt me ligjin. Kështu që është shumë e rëndësishme që të ketë një vend ku trajtohen këta fëmijë. Po këtu vrejet që kapaciteti punëtorëve social jashtë qendrave korrektuese është i madh. Edhe identifikimi si edhe problematikën mendoj që duhet të identifikohet nga mësimdhënësit fillimisht në shkolla, duke u përcjellur nga psikolog, nëse veç këto sjellje të nxënësve vinë duke u rritur apo nuk janë të përmirësueshme, atëherë gjithë aktorët e jashtëm, qendra për punë sociale, psikolog të shkollave, policia, ku ta dijonë të i referojnë këta fëmijë ndoshta për një trajtim më të veçantë në një rrugtim tjetër, që jo secili i mitur, i cili ka sjellje problematike të përfundojë në qendra korrektuese. Për arsye të edhe pse këtu ka shumë benefite që mund të marrin. Mirë, por nuk është rruga më mirë që ata të kalojnë këto. Vepra penale që kishte bërë në vitin 2015, një të riu, ju bëshkaktar që edhe sot edhe pse në moshë të rritur, të qëndroj në burg dhe të vuaj dënimin. Në jam këtu në qendrën korrektuese për vjedhje, që këmë bërë në vitin 2015, me pe asoj kohë nuk jëmë dënu në kohën i lirë, kom kalu në Zvicër, kom shku atje, dhe në vitin 2022, para 2 mujve kom marrë këtu, dhe më kanë arrestue, më kanë qunë seancë që kom bajë seancën, dhe më kanë pru këtu në qendrën korrektuese në Lipjan, më është saktu dënimi një vitë, 1300 euro. Nuk javlenë, shta shumë e di që si javlenë. Në atë kohë ishte shumë i ri, me kujdes jo të mjaftueshëm prindëror, dhe mendonte që duke kryer vjedhje do të mund të jetonte. Në atë kohë ju në konë 16 vjeçar, kushtet ju në konë dëpta, me shështë shështë këmë pas të keqe, për atë punë ju më dalë me shështë të keqe, të nejtë natën të më shku të shpia, i kena bosë të sene. A më në shë konë zhebë e mirë? Atërës ku menu që i mire që është të bëtë, ashtë që i kom bëtë dhe vjetë, e jeme i rritur, e di që i kom gabuë shumë, që i kom bëtë këtë sene. Nona më patë dhe gjatë luftës, veç më babën e kom bëtë me të shpisë, edhe se kom bëtë një përkudesit mirë, ta që më rritë i kom su vetë sene të ma mirë, edhe di që i kom gabuë shumë që i kom bëtë të sene. Numri i fëmijëve që bie në konflikt me ligjin sipas prokurorisë themelore në Prishtinë është në rritje. Më së shumti vrejmë që ka raste kur të miturit kryen vepra penale kundër jetës dhe trupit, dhe këto mund të themi se janë rastet veprave penale të lindimit të lehtë trupor, të sulmit, të ngacmimit, mandejt ngacmimit dhe të sulmit seksual. E pastaj vazhdojnë edhe me veprat të tjera të cilat janë kundër pasurisë dhe këtu hyjnë veprat penale të vjedhjes, vjedhjes së rënd apo vjedhjes grabiqare,
Po ashtu në këto 3 vitet e fundit vrehet një numër më i lartë i tmiturve cilët mirën me narkotik dhe ato të dhunës në familje. Po ashtu një gjë shumë shqetësuese për ne si institucion, po edhe për shoqërinë, pasi që nuk i bëjnë mirë shoqërisë, janë tmiturit kur zihen me armë si ato të ftohta që ofshin me thika në për shkolla. Në qendrën korrektuese në Lipjan thonë se edhe tek ta nuk është i vogël i numri i fëmijëve që dënohen dhe atyre që ka nevojë për masën edukativo korrektuese. Po numri i tmiturve të ndaj për momentin është 43 në total, do të thonë ku prej tyre dohen në kategori se 8 janë tmitur të dënuar, 22 janë me masë edukative edhe 13 të paraburgosur të tmitur. Po vepra kryesisht të cilat prind do të thotë të tmiturit janë kryesisht vjedhje. Po tjerat? Tjerat janë veprat siç janë në posedimin narkotikëve, posedim ose blerje narkotikëve, si dhe vrasje. Për momentin, sipas informatave që kam, janë 4 tmitur që janë recidivist. Edhe kryesisht janë veprave vjedhje. Janë dikon 3-4 raste mund me ndodhë që mund nga mi pas. Mrena vitit. Zyra e avokatit të poplit, thosë trajtimi këtyre fëmijëve duhet të jetë njëra ndër prioritetet e shtetit, që nga ta të nxjerrin individ të shëndosh për shoqërinë dhe jo të rrisim fëmijë që bëhen kriminel në të ardhmen. Ata thonë se një trajtimi duhur ndaj tyre është i aprovuar edhe me kushtetutën e vendit. Të referohemi tani edhe kodit të drejtësisë për fëmijët, për shtjerë është, janë edhe kodi penal edhe shumë ligje tjera, po edhe ky kod i cili rregullon do të thotë çështjen e fëmijëve dhe si në synim të saj ka do të thotë që të punohet në interesin më të mirë të fëmijëve, sidomos ata që janë të mitur. Pra arsyet, siç kemi përmendur ju, të praktikës së shkollës që janë mund të jenë edhe ato, por ka edhe në siguri edhe arsye tjera cilat shtyjnë këta fëmijë që në praktikën shkollët për një trajtim më të dinjitetshëm për të gjithë fëmijët. Institucioni i avokatit popullit punon ngushtë me të gjitha institucionet, dhe tërë kohën ka kërkuar që rastet e tilla të trajtohen me kujdes, me seriozitet dhe në shfrytëzim të gjitha mjeteve që i kanë këto institucione që të arrihet më e mira mundshme për këta fëmijë dhe për të parë se si ata pastaj mund të integrohen, mund të bëjnë ndryshimin tek vetja, por edhe për në shoqërinë e gjithë. Mungesa një qendre trajtuese për këta fëmijë dhe mos trajtimi i duhur i situatës që ka shtyrë këta fëmijë të bien ndesh me ligjin, ka bërë që shumë prej tyre të përsërisin veprat penale. Mungesa një sehimore je për trajtimin e duhur të këtyre rasteve me fëmijë me sjellje problematike ka bërë që shumë fëmijë të tillë të mos trajtohen siç duhet dhe të vazhdojnë të kenë sjellje problematike. Në anën tjetër, trajtimi këtyre fëmijëve vetëm si problematik pa u trajtuar më tutje, edhe vetë ata po bën që rastet e tilla si problem vetëm të thellohen. Kaq për këtë javë nga redaksia e emisionit Udhve, ju të dashur shikues, për të informuar rreth temave të emisionit, pëlqeni faqen e Facebookut Udhve RTK. Mos harroni të na shkruani në udhve@rtklive.com. Ne do të jemi Udhve.